ndodhemi sot në një tjetër familje dhe kemi trokitur pikrisht tek dera e mbesës së njërit prej firmëtarëve të tjerë që firmosën pikrisht pavarësinë e Shqipërisë. Në kuadër të këtij 100 vjetori kemi ardhur sot në familjen e zonjës Valbona Çoku Mirakaj, mbesa e të madhit Hamdi Bey Ori Çoku Gropa. Përshëndetje zonja Valbona. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Ne kemi ardhur këtu për të mësuar pak më tepër rreth familjes suaj dhe rreth firmëtarit që ka dhënë kontributin e tij për pavarësinë e Shqipërisë. Dua ta nis nga mbiemri, shumë mbiemra, tre mbiemra. Hamdi Bey Ori Çoku Gropa, prejardhja e tyre. Desha t'ju falenderoj një herë për këtë nisëm që përveç që i bëhet një omazh këtyre herojve që patriot heroi ishin me të vërtetë, por e mira e madhe është që brezi i ri njohë këta që deri tash i ka njoft edhe si armiq nga një herë. Ashtu ju më pyetët për emrat, tre emrat e familjes. Familja e babaj tim është një familje shumë e vjetër, vjen nga Gropajt, ose Çoku, që është fshati i tyre, i, të me thënë, një jetë që në mesjet. Janë quajtur princërit Gropa Çoku. Dhe më vonë, do me thënë, nuk po i marrë me rast se ka, kjo dinasti fillon që në 1200 e canë, po shkoj në kohën e Skënderbeut që Zaharia Gropa ishte një nga luftëtarët dhe njerëzit kryesor të Skënderbeut, edhe më vonë shumë të tjerë që gjithmonë punuan deri ke gjyshim që është, do me thënë, i shekullit kaluar, do me thënë, lindi në vitin 1872, besoj se nuk janë gjithmonë sakta këto, tamam ka lindur në kohën që afërsisht është bërë lidhja e Prizrenit. Lidhja e Prizrenit që është ngjarja më e rëndësishme, u quajt shtet ky vend që ishte me principata. Dhe kryetari kësaj lidhje ishte gjyshi i gjyshit tim, Ilias Pash Dibra, Ori Çoku Gropa me radhë. Mbiemri Ori është sepse kjo degë e Çokajve, urdhë? Lidhet, sigurisht. Kjo degë e familjes Çoku shkoj në Ohër dhe mori këtë mbiemër më vonë. Me këtë familje lidhen të gjitha ato familjet e mëdhaja, janë do me thënë pjesë e kësaj familje, familjet e mëdhaja të Trevës Dibërës, të gjithë vilajeteve të Dibërës. Zonja Valbona, do doja të më flisni të pak për veprimtarinë dhe arsimin e Hamdi Bey Ohrit. Hamdi Bey Ohri u arsimua fillimisht në Ohër, në shkollën fillore, si me thënë, pastaj shkoj në manastir që bëri shkollën e mesme dhe mbas shkollës mesme shkoj të ndihte shkollën e lartë ushtarake në Turqi, në Stambol. Atje u fut për një herë në lëvizje se ishte në gjak kjo, si me thënë, lufta për vëndin e vetë, se ishte një vënd në perandorinë Osmane, sigurisht. Atje u vu në kontakt me Naim Frashin, Sami Frashin, Dervish Himën, gjithë këto patriotët e mdhej, që ishin më të mdhej se ky dhe ra shumë në sy në këto, në lëvizjen e tij dhe për një herë e larguan nga Stambolli dhe u kthye prapë në Ohër, kështu që studimet e tij në atë kohë mbetën përgjysmë. Po ai studioi gjithë jetën e vet dhe ishte një njeri me një horizont të madh, një njeri që dinte, kam lexuar 10 gjuhë, në mos 10 gjuhë, shumë gjuhë. Shumë i mirë informuar. Shpeshherë faktet të dokumentuara janë vetë fotografit. Mendoj që të zbulojmë së bashku nga këndi familjes suaj disa fotografi që flasin edhe për atë edhe për historinë e Shqipërisë. Me fotografit besoj që po fillojmë me Ilias Pash Dibrin, që është më i madhi i familjes dhe që ka dhënë një kontribut të madh për pavarësinë e vendit. Ky që kryetar mendoj që i takon me qenë presidenti i parë i Shqipërisë. Është hera parë që Shqipëria krijon një qeveri, si më thënë. Edhe ky që i kryetari i saj, kryetar Nderi, ka punuar bashkë me Abdul Frashin e me të gjithë. Luftuan të gjithë me gjithë favoret e mëdhaja që kishin, se ky ishte një pasha edhe ata kishin titull, fëmijët e tij, po që të gjithë
luftuan dhe edhe patën një luftë jo në një anë, jo vetëm me turqit, luftonin me serbët, luftonin me bulgarët, luftonin me grekët, se vetë Maqedonia është atillë që kanë pas tre lloj armiqë. Edhe këtë rrugë ndoqi dhe Gjysheim, që është do me thënë nip i Ilias Pashës. Materiale të dokumentuara në përmjet tyre? Në fakt, materiale posuse s'kemi, pse Gjysheim në kohët e fundit u largua nga, ishte i përzën nga Maqedonia dhe erdhi në Shqipëri. Pastaj djemët e tij gjithmonë edhe ata luftuan, po u quajtën armiq, kështu që humbën çdo gjë që kishte, humbi dhe varri këtij patrioti kaq të madh. Nuk ka një varr këtu. Por ta ja që manin me të mdhaja që u bën në varrimin e tij, varri i tij nuk është. Atëherë këtu është Gjysheim me kushurin e tij Ramiz Dibra, që dhe ky ishte një filmatar. Tu është Gjyshi i moshuar shumë me babane dhe me gruan e ti, me Gjyshen time. Kjo është një fotografi që ne kemi ruajtur me dashuri në shpinë tonë, pse tregon Gjyshin, Gjyshen, Gjagjan, do me thënë Gjagjan tim të madhe, dhe këtu është baba im. Baba im më tregon të gjithmonë që mundohe se ti ishte kopja e babajti, edhe në një farë mënyre për konditat që ka pas, është munduar shumë të bëjt si babajti. Ky ka qënë, me thënë, në kongresin e Lushnjës, është Ahmet Bey Resuli quhet. Në kongresin e Lushnjës është nga organizatorët, se është dhe një banor i Lushnjës, edhe një deputet i gjithë kohës Zogut, po jo në kone Italisë, një patriot i mirë që e donë të vëndin e vetë. Kjo është gruja e ti që quesh Jaldës Vokopola, dhe është si motra vajza Gjagjajs e Ferit Vokopolës, që është një nga firmëtarët më të ri të pavarësisë, dhe që gjithë jetën e vetë vazhdoj të punoj për vëndin, të shkruaj, se më shumë ishte një, si me thënë, edhe një shkenstar, një përkthys, një poet, një njeri mjafti kulturuar, që ka bërë shumë për të vend. Këtu është Gjagjaj, babai tim, Irfan Oli, dhe ky një nga organizatorët i Kongresit të Lushnjës dhe i pavarësisë. Fotografia bardhëzi që mati këtu? Kjo është një fotografi e re e babaj tim, si që thash që ndihë të originën, do me thënë, punën e babajt vetë. Gjithë jetë e tij ka qënë për këtë Shqipërinë e madhe, dhe është një, sigurisht dhe të bashkuar Shqipërinë e madhe, ëndra e tij ka qënë kjo, edhe kjo fotografi për mua është shumë signifikative. Mam në kohën që ka qënë në Strug, baba ishte deputeti Strugës dhe Ohrit, dhe kjo është tamam koha që ishin në aktivitetin e tyre, se ka luftu me forcat e Strugës kundra komunizmit. Dhe unë jam shumë e lumtur. Por se këtu është një fotografi e bërë vonë në një përkujtimore që bëhet për Hamdi Bejorin. Cilës periudhi përket kjo zonja Valbona? Kjo është e vonë, tashi është në 92-93-shin, që u organizua, pa, me njëra, sigurisht. Që një kujtim që u bë Hamdi Orit, mas shumë, me shumë vjetës, po që një knajsi për ne, një shpërblim, e vërtej një shpërblim, dhe të njifesh që kurse këtu nuk e di se sa ashtu është një fotografi e babai tim në Rom. Babai ishte presidenti Unionit Islamik për Europën me qendër në Rom. Po me thënë të drejtën, zyra ti ishte qendra e shqiptarve. Para se të shkonim ne në 90-ën, ishte qendër e kosovarve dhe maqedonasve që ishin atje.
kurse kur u hap rruga, si me thënë, që një dyndje shqiptarës që kërkoni ndihmë, që kërkoni një mendim, e shumë. Edhe flamuri shqiptar ishte në këtë zyrë, edhe gjithë thoshin që kjo zyrë më shumë shqiptare, nuk është e Unionit Islamik, si me thënë, si që kishte emrin. Zonja Valbona, jo vetëm gjysh juaj, por edhe firmëtarët e tjerë brenda familjes suaj kanë dhënë kontributin e tyre. Do doja të përmendi disa. Nga familja Ohri është Zydi Ohri, është Ramiz Dibra që Ohri dhe ky. Pastaj nga familja ime duke dalë, do me thënë nga familja babajt, po shkoj nga nëna, është si thash Ferit Vokopule, që ishte daja i mamas time. Është burri i tezës mama Zini Hamzaraj, edhe është Qemal Kara Osmani, burra të hallave, do me thënë është një familje e madhe, e pasur me firmëtarë. Kundeshat shtonja dhe diçka që mua më duket shumë thelbësore për gjyqin tim, si me thënë. Ishte njëri që punoi dhe luftoi gjithë jetën dhe nuk pati kur pretendime në qeverinë e Ismail Qemalit. Vetë Ismail Qemali i propozoi një vend në qeverinë e re dhe gjyshi Hamdi Behu i tha, këto duar kanë luftuar gjithë jetën dhe janë të forta. Qeveria kanë zënë kallos, më thënë. Kjo qeveri e re për një Shqipëri të re do ca duar të tjera, ca mendje të tjera. Prandaj për mua faleminderit shumë. Nuk kam, do të them, nuk pretendoj që të kem një vend, nuk pranoj që të kishte një vend. Tani ndodhem pranë Zotit Sokol Mirakaj, bashkëshorti i zonjës Valbona. Të shohim se çfarë ka për të shtuar. Zoti Sokol. Kam përshtu një epizod të vogël në historinë, një epizod të ndigjum dhe të vërtetum për historinë e gjyshit gruës time, Hamdi Ohrit. Nga fund një jetës ti, mbreti Zog, duke pas parasysh edhe kontributin që se dhanë kënjë njëri gjithë jetës vetë, sakrifica që kështë e bë, e vendos t'i lidhë një pension. Edhe si që nëllë, shpesher, ka dhe gojtë qia që flasin, e i thonë mretit, që bëjmë të mërë madhë një, ta i lufton kundër teje, a i ka folë fletë keqë kundër teje. Për këtë punë, mos më hajdin të flisti ma keqë për Hamdi Ohrin. Kurma, sepse a i, edhe në qofë se nuk do mua, do në Shqipërin. Më duke një gjë e bukur që meriton të... Shumë do me thënë nësë është në fakt. Po ndoshta një tjetër episod që ju vjen edhe nga jeta e familjes suaj ndërmend në këtë çaste. Nga jeta e familjes time, familja ime është një familje që vjen nga veriu i Shqipërisë, ka një histori, besoj një histori goxha me emër dhe goxha të lavdërushme, që të mos tem të lavdishme. Di këtë që në vitin, një vit para shpallës pambarësisë në Ismail Qemalin Vlorë, gjyshi im, ka shpallë në 1911 pambarësinë e Tërevës së Pukës. Bashkë me Bib Noj Miraka, quhet gjyshi im, bashkë me Monsenjor Thaçin, e qenë një përfaqësues i klerit, përfaqësues i lartë i klerit shqiptar, kanë edhe me një përfaqësi të gjatë asaj Tëreve, kanë shpallë në 1911 pambarësinë e Pukës. Valbona Mirakaj, bija e mentor Çokut dhe Zenia Resulit dhe një herazi mbesa e Hamdi Ohrit, zbulon histori të shkuara të familjes së saj të mirënjohur dhe lidhje familjare të paraardhësve të saj me familje të tjera të famshme të elitës shqiptare. Njëra nga motrat e gjyshit të saj, Hamdi Ohrit, njërit prej firmëtarve MNZ të dokumentit të pavarësisë, ishte bashkëshortja e djalit të Ismail Qemalit. Copëzat e historisë së Shqipërisë, zbuluar nga vetë familjarët e protagonistëve të saj. Histori familjare, rrëfime kaluar brez pas brezi, gjithçka me rëndësi, gjithçka plotëson sado pak të panjohurat e historisë, gjithçka është pjesës dhe së tërës. Nuk kërkojmë të zbulojmë fakte historike, që u përkasin studiuesve profesionist, kërkojmë rrëfimet e pasardhësve, kërkojmë të lidhim hallkat e brezave, të përshkojmë historinë përmes familjarëve, të njohim vazhdimësinë.